që letë flasin gjithë. Rëndat të dasmat, për shemblë, para dy jave, unë e kumë përmend që duhet me bo një sistem anti-breshër, për çka po e vuj në bujqit e fërmerët, dhe merë mirë që sot Jahja Koka, kolegu i ndërru nga vetëvendosja, po ashtu tha që këtë nere kena pas raketa këndër breshërët. Dhe unë e përshëndes dhe përgëzoj që ka thonë. A ka pas me të vërtet raketa? Po ka pas. Dhe duhet këtë edhe tani. Sa i përket darsmave... Gjeni treja, nuk e dinë, unë e di. Sa i përket darsmave, unë fillimisht e falenderoj Zotin që pandemia e ka kalu atë fazën emergjente edhe të frikës e tonë këtë që pa të kriju të njerëzit në përgjësi. Dhe më vjen mirë që i kanë liru pak a shumë masat, sepse u izolum në atë mënyrë sa që përthuj se harrum njëni tjetërin kushim edhe nga vim. Dhe vitet që kanë qenë të pandemis, që kanë qenë shumë të shtrënguara, normal nga kanë lonë pa darsma, pa hëngje, pa vizita familjare. A je tip që i shijoj në qëto? Unë i shijoj maksimalisht darsma, ku shkoj. Nuk e tip të të muj me paramendu gojnë të i pivallës. Nuk e kam qatë i muajtë. A di sa më bukur valzën gojnë. A i ke problem shtikla, ta nuk i ke problem shtikla në gojnë. Sonë të faullë e kam shumë problem. Për shambull, unë e falenderoj Zotin që jam mjaftu shumë e gjonë. Në momentin që më pëngojnë shtikla të jeku, nuk i preferoj. Me dëshirë nuk i preferoj. A i gojnë, nuk i pëngojnë shtikla të jeku edhe në kufanë. Që të smikë në gojnë? Saj përket, preferencat që të dorsma, unë thash e shioj, nuk shkojnë dorsë me majtë qëndrim, me majtë distancë me njerës. Na jemi njerës këti vendi edhe këti në qytetarve, dhe shpesheru mdojnë dorsma, ose kur valzoj, ose kur bashkëbisedoj me dikan, ose diçka, i sho telefonat e dasmurve, kina me citë portale ose diçka t'ilë, dhe unë bitam që nuk është marrë me vazhën ndarës, me familjar, me mizë, me dashamishë, që ndoshtë adhe ndarës me reflektoj ato që s'kam kompleksë.